bashkëpunimi i mafjes me politikën shtetërore ka realizuar kontrollin dhe privatizimin e aseteve më të rëndësishme kombëtare. Në këto rrethana, ish antar i dhomës së përfaqësuesve të SBA-s, Joseph Dioguardi, i cili njihet në karrierën e tij edhe si një përkras i madh i shqiptarëve. I ka nisur një letër alarmuese drejtorit të Qendrës Trashëgimisë Botërore UNESCO, ku ka shprehur shqetësimin për rrezikun që i kanë ofsetë siti Trashëgimisë Botërore të Butrintit në Shqipëri. Ai ka akuzuar qeverinë shqiptare dhe konkretisht kryeministrin se ka ndryshuar ligjin për trashëgiminë kulturore, duke lejuar që një fondacion privat të menaxhoj parkun kombëtar të Butrintit. Sipas tij, është e pakuptueshme që një end me bazë në SBA, siç është Fondacioni Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit, të devijoj nga një politikë kaq e mirë ndërtuar e qeverisë amerikane, duke tentuar kështu të krijojë një model të ri hibrid në Shqipëri, sipas cilit menaxhimi transferohet nga duart e sovranit në ato të një fondacioni të kontrolluar nga jashtë. Politika qëndrueshme dhe vazhdueshme e qeverisë së SBA-s në lidhje me partjet kombëtare në Amerikë, duke përfshirë vendet e trashëgimisë botërore, është që ata të menaxhohen vetëm dhe ekskluzivisht nga shërbimi i parkut kombëtar, agjencia e departamentit brendshëm të SBA-s. Ja dhe letre plot e kongresmenit amerikan. Unë jam i shantar i dhomës së përfaqësuesve të SBA-s, ku në vitet 1985-1989 kam përfaqësuar New Yorkun. Gjithashtu jam presidenti i organizatës mbikëqyrëse publike që ndjek përgjegjësitë fiskale të qeverisë. Për më tepër jam themelues dhe presidenti i lidhjes qytetare shqiptaro-amerikane edhe fondacionit shqiptaro-amerikan. Dy ende që promovojnë angazhimin e thellë të komunitetit në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Si person privat dhe i dedikuar në përputhje me nenin 11 fraksion 4 të konventës së trashëgimisë botërore të vitit 1972, kërkoj të tërheq vëmendjen tuaj ndaj disa kërcënimeve të mundshme, serioze dhe specifike që rrezikojnë sitin e trashëgimisë botërore të Butrintit. Me sa kuptohet, qeveria e Shqipërisë në ndikimin e Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, një end me bazë në SBA, ka ndryshuar ligjin për trashëgimin kulturor, duke lejuar që një fondacion privat të menaxhojë parkun kombëtar të Butrintit. Gjithashtu, nga raportimi i Zërit Amerikës, mësova se qeveria e Shqipërisë ka reduktuar sipërfaqen e mbrojtur brenda parkut kombëtar të Butrintit në mënyrë të konsiderueshme, me rreth 800 hektarë. Duke i hapur kështu rrugën zhvillimeve turistike. Si që dini, Butrinti u përfshin listën e trashëgimisë botërore të UNESCO-s në vitin 1992. Parku kombëtar i Butrintit u krijua zyrtarisht në vitin 2000, duke bërë të mundur menaxhimin dhe mbrojtjen efektive të sitit. Nëpërmjet një sër instrumentesh ligjor kombëtar dhe ndërkombëtar, përfshi Konventin e Parisit dhe Konventin e Ramsarit. Jam krejt i bindur se autoritetet kombëtare shqiptare i kanë kapacitetet për drejtuar dhe menaxhuar Butrintin vet në përputhje të plot me konventin e vitit 1972. Në fakt, fal punës dhe përkushtimit burimeve njerëzore vendase, në vitin 2005, Butrinti u hoq nga lista e siteve të rrezikuara të UNESCO-s dhe u ngjit në listën aktuale të trashëgimisë botërore. Sidoqoftë, ndryshimet e fundit të legjislacionit përkatës shqiptar kanë hapur rrugën për të ndryshuar strukturën e menaxhimit të Butrintit. Nga modeli ekzistues dhe i mirë formuar si pas konventës së Parisit, ku shtetet palë kanë menaxhim ekskluziv në një menaxhim të ri, eksperimental e privat, i cili do të drejtohet nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Për shkak të konfliktit fort të interesit që vihetre në këtë rast, çështjen ja kanë përcjell edhe qeverisë amerikane, përmes kanaleve duhura. Vërtet, Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim ka paguar ekspertizën ligjore për hartimin e ligjit të ri për trashëgiminë kulturore, ka lobuar për miratimin e tij nga Kuvendi i Shqipërisë, edhe si investitori strategjik, de facto do të marrë menaxhimin dhe kontrollin e zonës së trashëgimisë botërore të Butrintit, çfarë është në kundërshtim me modelin dhe parimet e konventës së UNESCO-s, si dhe me praktikat më të mira të vendosura në mbar botën. Në lidhje me modelin hibrid të imponuar në Shqipëri, Michael Granov, kryetari i bordit drejtues të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillim, në një event promovues për Butrintin vitin e kaluar, shkoi deri aty sa tha: "Ne na u desh të krijoni një model për të ardhmen, që do të ishte i zbatueshëm jo vetëm Butrint, por potencialisht i zbatueshëm edhe në sitet e trashëgimisë historike jo vetëm në mbar Shqipërinë, por që ndoshta do të jetë një model për botën." Me fjalë tjera, ajo që ai në të vërtetë po thotë është të rishpikim rrotën.
të harrojmë konventin e 72-shit dhe të heqim dorë nga modeli mirë përcaktuar i UNESCO-s. Gjithashtu, duhet të shtoj se eksperti izraelit i njohur botërisht profesori Giora Solar, duke folur për punën e tij gjatë vitit 2012 në Butrim, e cila u komisionua nga Fondacioni Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, deklaroi se klienti im amerikan, do me thënë Fondacioni Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit, ishte larg të qenit profesionist. Mateja shprehet edhe pse Fondacioni Shqiptaro-Amerikan i Zhvillimit do të kërjonte një mjet të veçantë për të menaxhuar Butrintin. Ky do të ishte një konflikt i qartë interesi, duke shtuar se ideja dhe sistemi janë të korruptuara. Për këtë arsye kërkoi që UNESCO dhe entet e saj të fillojnë pabonues një hetim të plot të këtyre shkeljeve të mundshme të konventës së 1972-shit, si dhe parimeve të praktikave të njohura të UNESCO-s, të cilat rrezikojnë seriozisht statusin e Butrintit si siti trashëgimisë botërore. Ja pra, ky është shqetësimi që ngre kongresmeni Joseph Dioguardi, publikuar në Alfa Press. Po mirë, çfarë ka ndodhur më konkretisht? Sipas arkeologut të njohur Moj Komzekjo, asnjëherë një shtet serioz nuk bën veprime të tilla, që simbolet më të mëdha të trashëgimisë kulturore dhe të shekujve t'ja dorëzojnë dorë fondacioneve që nuk i njeh askush, që janë me miliona në këtë botë si fondacione private. Përveç rënojave dhe monumenteve të Butrintit, ky është mjedis rreth e qartë që mund të përbëjë një shëmbulltyrë të një parku arkeologjik të pashembullt në krejt Evropën. Unë nuk di në Evropë asnjë qytet arkeologjik që të ketë një mjedis të tillë dhe që të ketë në ruajtje kaq kronologjike dhe kaq simbolike të monumenteve siç është parku arkeologjik i Butrintit. Është e habitshme që në njoftimet zyrtare thuhet që vetëm nga biletat e turistëve dhe vizitorëve fitojmë gati 1 milion euro në vit. Shifra duhet jetë më e madhe, duhet jetë 2 ose 3 milion, sepse presupozohet edhe shpërdorimi, vjedhja që mund të bëjnë ata që administrojnë. Kjo pasuri e madhe, siç është parku i Butrintit, duhet menaxhuar nga shteti, sepse janë ende gjallë arkeologët që kanë punuar, që kanë dhënë kontributin e tyre studimor për Butrintin. Dhe menaxhimi i parkut arkeologjik Butrintit është edhe një mënyrë për punësim e treja. Ky është një qëndrim antishkencor nga në Ministrisë Kulturës ndaj arkeologjisë shqiptare, sepse ne nuk kemi asnjë garanci në menaxhimin që do të bëjë një fondacion. Si do të klasifikohet atëherë Butrinti? Thjesht një qytet grek dhe roman, apo edhe një qytet që ndodhet në zonë e fiseve Ilire e Pirote, si që janë Kaonët, Molosët. Pra është edhe një çështje mirëfillë shkencore, e klasifikimit shkencor. Nuk është një çështje thjesht e turizmit dietës, mos u çuditni. Pushteti ekonomik dhe fuqia politike në Shqipëri mund të bëjnë gjithçka. Faleminderit.